Në këtë temë do të njihemi me kulturën mesjetare arborore mes civilizimit bizantin dhe atij europian. Krijimtaria gojore në trojet arborore. Shumica dërmuese e popullsisë arborore në mesjetë banonte në fshatra dhe kishte një jetë shoqërore të varfër, me përjashtim të fshatrave më pranë qyteteve, ndërsa në qytete mundësitë për një jetë shoqërore më aktive ishin më të mëdha. Megjithatë, edhe në fshatra, kultura ruhej nëpërmjet krijimtarisë gojore e përcjell nga njëri brez në tjetrin. Kjo krijimtari luante rol të rëndësishëm, sidomos në kushtet e mungesës së arsimit në shumicën e fshatrave, pasi krahas karakterit tregimtar, kishte edhe karakter letrar nëpërmjet përdorimit të figurave të ndryshme letrare. Krijimtaria gojore përfshinte përralla, fjalë të urta popullore dhe në formën më të zhvilluar të saj ishin gojdhënat dhe eposi. Mënyrat e tregimit të eposit ishin nëpërmjet këngëve rapsodi ose thjesht si tregim. Tematika kryesore e eposit ishin herojt, të cilën quhen kreshnik si Muj dhe Halili, Gjergje Lezalia e tjerë, të cilat me bëmat e tyre kundër Bajlozit, që gjithmonë ishte armiku, dhe armiqve të tjerë të ndryshëm i dilin për Zot, popullit të arbërve. Herojt kreshnik shqueshin për guxim, trimëri, dhënien dhe mbajtjen e bezës, shqueshin për mençuri, mikpritje e tjerë, duke pasqyruar në këtë mënyrë virtytet e ilirëve dhe të arbërve, pasi një pjesë e gojdhënave kishin prejardhje nga lashtësia, ndërsa një pjesë tjetër u krijuan sidomos gjatë dhe pas dyndjeve barbaroslave. Eposi i krijuar pas dyndjeve slave i bënte jehon rezistencës dhe kompaktësisë së arbërve ndaj rrezikut të asimilimit slav. Arsimi dhe letërsia e shkruar. Arsimi në trojet arbërore kishte karakter fetar dhe përpasoi zhvilloi në gjuhën greke ose latine në varësi të juridiksionit fetar, greqisht nga kleri ortodoks dhe latinisht nga kleri katolik. Numri i pakët i shkollave e bënte arsimin një privilegj për fëmijët të familjeve të pasura dhe të mesme, pa përjashtuar rastet të ralla dhe për fëmijë të shtresave më të ulta. Arsimi i kësaj kohe kishte dy nivele, cikli ulët ose fillor dhe ai i mesëm. Pasi për arsim të lartë, mundësit ishin të kufizuara dhe ai merrej kryesisht në Konstantinopoli, Venedik, Raguz, Vatikan, Napoli e tjerë. Pra nga qytetet cilat ishin shumë larg trojeve arbërore. Mësimi në ciklin e ulët kishte numër të kufizuar lëndës si gramatika, retorika dhe didaktika. Në grupin e lëndëve letrare dhe aritmetika, gjeometria, astronomia në grupin e lëndëve shkencore, ndërsa muzika ishte përfaqësuese e lëndëve artistike. Në hapin e shkollave fetare katolike, një rol të rëndësishëm kanë luajtur urdhrat e ndryshëm kishtar, mes të cilve u shqua ai dominikan. Letërsia e shkruar që qarkullonte në trojet arbërore, kryesisht në qytete, ishte në përgjithësi letërsi fetare, dhe ashtu si arsimi ishte greqisht, latinisht dhe më pak në slavisht. Botimet fetare më të hershme të dëshmuara në trojet arbërore janë kodikët e famshëm, të cilët fillojnë të shkruhen nga shekulli 6 deri në shekullin e 12. Kodikët si libra fetar të fesë ortodokse, krahas riteve fetare, përmbajnë edhe të dhëna me karakter historik për aspektet ndryshme të jetës shoqërore të kohës. Për rëndësinë e vlerave që kanë, midis 100 kodikëve të shkruar nga kisha ortodokse, arbërore, kodikët e Beratit, janë shpallur pasuri e trashëgimisë botërore në nëmbrojtjen dhe kujdesin e UNESCO-s. Krahas kodikëve në letërsinë e shkruar të kësaj periudhe, ishin dhe kronikat e ndryshme të shkruara nga klerikë si peshkopi Mihal nga Devolli. Këto kronika shpesh jepen informacione të ndryshme me interes për ngjarje të ndodhura në trojet arbërore dhe banorët e përfshirë në këto ngjarje. Arkitektura, skulptura, piktura dhe muzika. Arkitektura ishte një ndër artet më të zhvilluara dhe më të përhapura në trojet arbërore, mbi bazën e një trashëgimnie të pasur që nga antikiteti. Arkitektura mesjetare, sipas funksioneve të saj, ishte civile, private, publike, ushtarake dhe fetare. Arkitektura civile, private, gjente kryesisht
shprehen në ndërtimin e banesave në fshat dhe në qytet. Banesat në fshat në shumicën e tyre ishin të thjeshta, me pak ambiente dhe me mobilim modest që përfshinte gjërat e domosdoshme. Në fshatrat fushore ku mungon të guri si në ndërtimi, banesat e thjeshta ndërtoheshin me baltë dhe kasht, ndërsa në fshatrat kordinor dhe malor, shumica e banesave ndërtoheshin me gur, ndërsa qatitë në disa raste mbuloheshin me rasa guri. Për jashtim në fshat bënin banesat e të pasurve zotër të tokës, të cilat ishin të mëdha, shpesh me 2-3 kate të ndërtuara me gur e dru dhe kishin mobilim më të mirë se sa banesat e tjera. Një tip i veçantë banese ishin kullat, banesa të fortifikuara në fshatrat e malësisë së veriut, ku shquheshin kullat e bajraktarëve. Edhe në qytete, shumica e banesave të njerëzve të thjeshtë nuk kishin ndonjë ndryshim të madh me banesat e fshatit. Ato që bili në sy në qytet ishin banesat e paris qytetare, punojësve të administratës, tregtarëve të pasur dhe fisnikëve që banonin në qytet, të cilat dalloheshin jo vetëm për madhësinë 2-3 katshe, por edhe për materialet e përdorura dhe mobilim shpesh i ardhur nga jashtë. Këto banesa nuk kishin ndonjë dallim nga banesat të qyteteve të tjera të hapësirës bizantine, por edhe jashtë saj. Shpesh në këto banesa punimet me dru dhe metal përbënin vepra të vërtet arti, duke dëshmuar vazhdimsinë nga mjeshtrit i lirë që ndërtuan monumente dhe banesa në Bylis, Shkodër, Amantja, Antigon, Ulqin e tjerë. Arkitektura mesjetare në Trojet arbërore krijoi monumente të rëndësishme, sidomos në ndërtimet dhe zbukurimet me karakter fetar, si katedrale, kisha, manastire e tjerë. Kisha si pronare madhe tokash dhe pronash, por dhe si përfituese e pronave dhe kontributeve nga perandorët e fisnikas vendas, kishte burime financiare të konsiderueshme që i mundësonin ndërtime jo vetëm monumentale, por dhe të pasura me ikona, skulptura, a freske, dysheme dhe mozaik apo pllaka mermeri. Në ndërtimin dhe zbukurimin e objekteve fetare angazhoheshin mjeshtrit ndërtues më të mirë, si dhe piktor dhe skulptor, jo vetëm brenda vendit, por dhe mjeshtër nga jashtë, ashtu si që pajtoheshin mjeshtrit arbëror të pikturës, skulpturës dhe ndërtimit nga kisha dhe manastire jashtë trojeve arbërore. Ndarja e klerit në ortodoks dhe katolik referohet dhe në ndërtimet me karakter fetar. Në objektet fetare ortodokse, bizatronte stili bizantin, ndërsa ato të besimit katolik stili italian. Kishat ortodokse ishin mjaft të ngarkuara me ikona, në të cilat krahas shenjtorëve filluan të paraqiteshin edhe perandorët bizantin apo rrethi i afërm i tyre familjar. Ndërtimet e arkitekturës ushtarake morën përparësi gjatë shekullit të 5 dhe të 6 për të mbrojtur nga dyndjet barbaroslave, dhe kishin të bënin kryesisht me mure mbrojtëse, kulla në qytete dhe kala në ato qytete që nuk kishin mure mbrojtëse. Këto ndërtime u realizuan nga perandorët Bizantin, midis të cilve Anastasi, i cili ndërtoi murin rrethues në Durrës, dhe Justiniani, që ndërmori ndërtimin dhe rindërtimin e afro 150 fortifikimeve në Trojet Ilire. Një pjesë e këtyre ndërtimeve, si Kala e Beratit, Shkodrës, Krujës, Kaninës e tjerë, u rezistuan shekujve duke përbërë asete të rëndësishme të trashëgimisë sonë kulturore. Artet e tjera u zhvilluan në nivele të ndryshme. Kështu skulptura në përgjithësi u përdor si dekor ndihmës në objektet e kultit, ndërsa ikonat dhe afresket, të cilat realizohen pas shekullit të 12, arritën nivele të lartë artistike. Krahas bazilikave paleokristiane, si ato në Bylis, Arapaj, Butrint, Mesaplik e tjerë, të ndërtuara në shekullin e 4 deri në shekullin e 6, kisha të tilla si ato në Rubik, Kepin e Rodonit, Marigradit e tjerë, janë ndërtime me vlera të mëdha arkitekturore dhe dekorative. Për sa i përket muzikës, krahas asaj popullore, nëpërmjet veglave të ndryshme frymore dhe daullës që kultivohej sidomos në fshatra në qytete, muzika që kultivohej ishte kryesisht ajo kishtare që shoqëronte ceremonitë ndryshme. Ndikimet kulturore bizantine dhe europiane në kulturën arbërore.
Kultura arborore mesjetare u zhvillua në kontakt me kulturën bizantine, si kultura e mbështetur nga pushteti bizantin dhe ajo europiane si rezultat i marrëdhënieve me qendra të ndryshme të zhvilluara si Venediku, Vatikani, Raguza, Napoli e tjerë. Ndikimi kulturor reflektonte përgjithsisht ato fetar, kështu kultura bizantine ishte më e pranishme në trevat qendrore dhe jugore, ku ushtronte juridiksion feja ortodokse. Ndikimi bizantin në ndërtimet e kultit ortodoks lidhej me paraqitjen e shpendëve në arkitekturë dhe paraqitjes së perandorit dhe familjes perandorake në ikonografi, gjë që u imitua dhe nga fisnikët vendas, si në rastin e kishës së Maligradit. Ndikimi europian në kulturën arborore vinte kryesisht nga Vatikani në ndërtimet e kultit dhe Venediku në ndërtimet civile dhe ushtarake, sidomos në ndërtimin e kullave mbrojtëse si në Durrës, Butrint apo të Kalave si në Ulqin.